pa diskutim nga Kievi dhe Kishinau në Madrid dhe në Lisbon, pra të gjithë, plus sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, presidentin e Këshillit Evropian, presidenten e Komisionit Evropian, pa tjetër edhe drejtuesit, presidentët e bankave të zhvillimore të Europës, presidenten e Fondit Monetar Ndërkombëtar, të cilët do të jenë të tërë në Tiranë në 16 maj. Tirana do të jetë epiqendra e politikës europiane edhe një herë tjetër, dhe në një moment historik për Europën, kur janë shumë tema të cilat janë ndërthurur në tryezën e vendimarrjes dhe kur Europa duhet t'i japë përgjigje disa pyetjeve me shumë rëndësi lidhur me sigurinë, lidhur me rritjen ekonomike, lidhur me luftën kundër rritjes babarazisë dhe lidhur me mjetet për zbutjen e kostove gjithmonë më në rritje të jetesës. Dhe të gjitha këto do të diskutohen në Shqipëri, ku do të vi në takimin e tij të parë të një formati multilateral edhe kancelari i ri i Gjermanisë. Dhe Shqipëria atë ditë do të jetë në vëmendjen e të gjithë botës. Në ndërkohë që pa diskutim nga njëra anë ky do të jetë një promovim fantastik tjetër i Shqipërisë si destinacion, do të jetë një tjetër moment i rritjes kuotave të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, i